Kreu i Partiz Demokratike Lulzim Basha ka mbledru këtë fillimiave disa nga deputetët e Selis Bluk, ku ka diskutuar sërish në lidhje me përjaçtimin e ishkëre Ministre Sali Berisha nga grupi parlamentar. Në mbledin e cilas gjati për edhë 60 minuta munguan disa nga përfesuesit e kryesisë grupit parlamentar, dërsa u vendos që deputetët e Partiz Demokratike të cilët do të përsjedhin mesajin në opinionin publik për përjaçtimin e ishkëre Ministre Sali Berisha do të jenë në të njëjtin linjë me Lulzim Bashën. Edhe në përfundim të kësa e mbledhje, disa nga deputetet refuzuan të flisnin për përjaçtimin nga grupi parlamentar të berishës, ndërsa a i që e justifikoj vendimin individual të Luzim Bashës, ishte deputeti i qarku të lezhës Agron Gjekmarkaj. Nuk, nuk shtrohë që ishte vendimi gabuar apo i pa drejt, ishte vendim tjetër, nuk ishte mundësi tjetër Luzim Bashës dhe Partia Demokratike, duke se ishte shtegu i vetëm për të kaluar. Prej disajavë është deputetve demokrati u është ndaluar nga kreu i grupit parlamentar të partis demokratika Alfred Rushaj që të flasim për mediat.